Ushtrimi 20. Jepet funksioni y bares me x negator për x më të mëdhenjë ose bares se 0 dhe x për x më të vegjël se 0. Pra si që shohim, funksioni është i dhënë në dy ndarje. Ndërtoni grafikun e këti funksioni. Për të ndërtuar grafikun e funksionit, duhet të ndërtojmë grafikun e secilës pjesë. Pra të funksionit y bares me x negator vetëm për x më të mëdhenjë ose bares se 0 dhe të funksionit y bares me x pastaj për x negativ. Atëherë, meqense funksioni i parë është një funksion i fuqisë dytë në lidhje me x-in, ai grafiku i tij është një parabol. Dhe do të jetë vetëm pjesa e parabolës për x më të mëdhenjë bares se 0. Për të ndërtuar një parabol, ne na duhen minimumi 3 pika. Meqense x-et i kemi më të mëdhenjë ose bares se 0, po i japim x-it vlerat 0, 1 dhe 2. Atëherë sa do jenë vlerat e y-lonit? 0 në 4 orë është i barabart me 0, 1 në 4 orë është 1, 2 në 4 orë është i barabart me 4. Ndërtojmë planin koordinativ x o y. Ndërtojmë në këtë plan pikat me koordinata 0, 0, 1, 1 dhe 2, 4. Atëherë pjesa e parabolës do të jetë e tillë. Pra vetëm për x më të mëdhenjë ose bares e 0. Pjesa tjetër, pastaj është y bares me x, vetëm për x negativ. Atëherë japim, meqense ky grafik është paraqet një drejtë, dhe japim x-it dy vlera dhe gjejmë dy vlera të y-lonit, sepse për ndërtimin e një drejtëse na mjaftojnë dy pika. Qofse x-it ne i japim vlerën 0, pika 0 nuk është pikë e grafikut. Do shënohet me rreth bosh. Atëherë dhe y-loni do të jetë i barabartë me x, pra do jetë 0. Qofse x-it ne i japim vlerën -1, dhe y-loni i barabart me x do t'jetë -1. Atëherë pika 0, 0 thamë do jetë me rreth bosh, dhe ndërtojmë pikën -1, -1. Atëherë kjo do t'jetë pjesa tjetër e grafikut për x e negativ. Pra do t'jetë një pjesë e përgjysmore së kuadrantit të parë dhe të tretë është vetëm përgjysmore e kuadrantit të tretë. Kërkesa tjetër thotë, gjej sipërfaqen e kufizuar nga grafiku i funksionit dhe drejtëza që kalon nga pikat. Jepen pikat A dhe B, me ku A-ja ka koordinata -1, -1, -1 më falni, dhe pika B ka koordinatat 2, 4. Atëherë, pika -1, është kjo këtu, kjo është pika A, dhe pika B është kjo këtu. Duam të gjejmë sipërfaqen e figurës të kufizuar nga grafiku i funksionit dhe nga kjo drejtës, pra nga drejtës që kalon nga këto dy pika. Sipërfaqja që kufizohet është kjo. Meqense figura që formohet është një figurë jo e rregullt, pra ne nuk mund ta gjejmë sipërfaqen me anë të formulave të njohura. Atëherë çfarë bëjmë? Ne kemi mësuar një mënyrë tjetër për njësimin e sipërfaqeve të kufizuara nga vijat e funksioneve. Atëherë çfarë bëjmë? Sipërfaqen do njësojmë duke përdorur integralin e caktuar. E ndajmë këtë në dy pjesë, meqense funksioni na ndryshon për x nga -1 në 0. Dhe pastaj nga 0 në plus infinit kemi tjetër funksion, pra kemi y-lonin bares me x në katror. Atëherë sipërfaqen e ndajmë në dy pjesë. Këtë pjesën e vogël që po e shënojmë me S1, kemi dhe këtë pjesën tjetër që po e shënojmë me S2. Shuma e tyre na jep sipërfaqen S që duam të gjejmë. Për të gjetur sipërfaqen S, gjejmë S1 dhe S2.
Atër, çfarë kemi? Si përfaqja së një, me së dojet e barabartë. Në përgjithësi, në qoftë se kemi një funksion, ose dy funksione si në rastin tonë, fx dhe gx, të grafikët e të cilëve kufizohen pra nga drejtat x bares me a dhe x bares me b, si përfaqja e figurës e kufizuar nga këto dy funksione, po supozojmë kjo është fx, kjo është gx, si përfaqja gjendet si integrali nga a në b i diferencës e funksioneve fx minus gx dx. Pra bëhet diferenca e funksionet që ndodhet më sipër me funksionin që ndodhet më poshtë. Gjithashtu bëjmë një gabim, pra bëjmë diferencën e kundërt, mjafton që të vendosim integralit një shenjë minus para. Në rastin tonë, për të gjetur sipërfaqen së një, çfarë kemi? Grafiku i drejtës që formohet nga pikat A dhe B ndodhet mbi grafikun e drejtës upsilon bares me x. Fillimisht duhet të gjejmë kush është ekuacioni i drejtës që kalon nga pikat A dhe B. Ekuacioni i drejtës që kalon në për dy pika si gjendet. Gjendet x minus x1 për mbi x2 minus x1 bares me y minus y1 për mbi y2 minus y1. Atër, x1 y1 kemi koordinatët e pikës A, x2 y2 kemi koordinatët e pikës B. Atër, ekuacioni i drejtës do shkruaj x minus minus 1 për mbi x2 shën e kemi 2, minus x1, pra minus minus 1, bares me y minus, y1 shën e kemi gjithashtu minus 1, për mbi 4 minus minus 1. Atër do shkruani x plus 1, për mbi 2 plus 1, që bëjnë 3, e barabart me y plus 1, për mbi 4 plus 1, që bëjnë 5. Shumëzojmë kryq, dhe do kemi 5x plus 5 bares me 3y plus 3. Që këtej kemi 3y i barabart me, sepse ne duam funksionin, duam y bares me një funksion të x-it. Që këtej 3y do dali barabart me 5x plus 5 minus 3. Ose 3y bares me 5x. 5 minus 3 bëjnë 2, pra 3y është 5x plus 2. Për të marrë y, fjestojmë të dyja anët me 3 dhe funksioni merret y bares me 5x plus 2 të tretat. Gjetëm kështu pra ekuacionin e drejtës që kalon nga pikat A dhe B. Tani të gjejmë sipërfaqen së një. Për të gjetur sipërfaqen së një, x-et ku në lëvizin? Në lëvizin nga minus 1 deri tek 0. Kështu që këtë do shkruaj si integrali nga minus 1 në 0, dhe shohim që grafiku i funksionit të drejtës që kalon nga pikat A dhe B ndodhet mbi grafikun e funksionit tjetër. Atëherë sipërfaqja si do gjendej? Bëjmë diferencën e këtyre dy funksioneve, pra do kishim funksionin e drejtës që sapo gjetëm, që është 5x plus 2. Të tretat, me funksionin y bares me x, sepse kjo është grafiku i funksionit y bares me x, pra minus x dhe x. Bares, kemi integralin nga minus 1 në 0, kryen veprime brenda klapave fillimisht, vendosim dhe x-in me emërues 3, do kishim 5x plus 2, x-in me emërues 3, shkruhet 3x të tretat, pra minus 3x, e gjitha për mbi 3, dhe x. Kjo e barabart me integralin nga minus 1 në 0, 5x minus 3x bëjmë 2x, pra do kishim 2x plus 2 të tretat dhe x. Bares, po të faktorizojmë një dysh, këtu do kishim integralin nga minus 1 në 0 të 2 të tretave, në klapa do kishim x plus 1 dhe x-et. Nga vetit e integralit, konstantja 2 të tretat del para shenjës e integralit dhe kemi 2 të tretat që shumëzon integralin nga minus 1 në 0 të x plus 1 dhe x-et. Nga vetit e integralit për sëri, kjo integral do ndaj në shumë 2 integralesh. Pra do kishim 2 të tretat dhe hapim klapa. Do kishim integralin nga minus 1 në 0 të x të x-et plus integralin nga minus 1 në 0 të dx-it, pra të njërë dx-it. Bares me 2 të tretat,
Se cili prej këtyre tani është integral tabela, integrali i dx-it është x në 4 për mbi 2 në kufi nga minus 1 në 0. Dhe plus integrali tjetër është integrali dx-it është x. I shumëzuar me 2 të tretën para, do bëhet 2 të tretat per x në kufi nga minus 1 në 0. Këtu thjeshtohet dyshi me dyshin. Dhe integrali do t'jetë pra si përfaqja se një që e kemi shënuar, do jetë x në 4 të tretat në kufit nga minus 1 në 0, plus 2 të tretat x në kufit nga minus 1 në 0, që është e barabartë me. Tani zëvëndësojmë kufirin e sipërm dhe më pas kufirin e poshtëm. Vlera e këti integrali do t'jetë 0 në 4 të tretat, zbritet vlera e funksionit tani në kufirin e poshtëm, pra që është minus 1 në 4 të tretat, plus 2 të tretat her 0, minus 2 të tretat her minus 1. Ta zëvëndësoj miksin me minus 1. Barës, e para këtu është 0, minus 1 në 4 është 1, me minus para bëhet minus 1 e treta kjo. Edhe këtu kemi 0, minus me minus o dal plus, dhe 2 të tretat her 1 bëjnë 2 të tretat. Minus 1 tretat plus 2 të tretat, rezultatin a del 1 tretat. Pra si përfaqja se 1, që është kjo pjesa e vogël, është 1 treta njësi 4-ore. Në të njëjtën mënyrë tani, do gjejmë edhe si përfaqen së 2. Si përfaqja së 2, në të njëjtën mënyrë, do t'ishte integrali. Funksioni që ndodhet më sipër është përsëri funksioni që përfaqëson drejtën që kalon nga pikat A dhe B. Pra është 5x plus 2 të tretat. Minus funksioni që ndodhet poshtë është funksioni që paraqet grafikisht pjesën e parabolës. Pra është x në 4 dx. Shohim kufit tani, ku na lëviz x-i. X-i na lëviz nga 0 deri tek 2-shi. Kështu që do kishim integralin nga 0 në 2 të 5x plus 2 të tretat minus x në 4 dx. Vendosim x-in në 4 me emër US3, do kishim integralin nga 0 në 2 të 5x plus 2. X-in në 4 me emër US3 shkruhet 3x në 4 të tretat dx. Nga vetit e integralit, konstante 1 të treta e nxjerrim para shenjës e integralit të kemi 1 e treta. Integrali nga 0 në 2, funksioni që mbetet është 5x plus 2 minus 3x në 4 dx. Përsëri nga vetit e integralit, këto ndahet në shumë integralesh. Pra do kishim në 1 e treta, hapim flap, do kishim integralin nga 0 në 2 të 5x dx-it. Plus integralin nga 0 në 2 të 2 her dx-it. Minus integralin nga 0 në 2 të 3x në 4 dx-it. Duke përdorur vetit e integralit, konstantet dalin para shenjës së integralit. Atëherë përruajmë këtu si përfaqen së një që na doli 1 e treta dhe vazhdojmë kryen veprimet. Atëherë si përfaqja së 2 do t'jetë barabart me 1 e treta. Hapim klap. Konstantët dalin para shenjës integralit, atëherë pesa del para dhe mbetet integrali nga 0 në 2 i x dhe x-it. Plus 2-shi del para dhe mbetet integrali nga 0 në 2 i dhe x-it. Minus edhe 3-shi del para dhe mbetet integrali nga 0 në 2 i x në 4 dhe x-it. E mbyllim klapën. Të gjithë integralet tani që kemi përfituar janë integrale tabele. Kështu që së 2-shi do t'jeti barabart me 1 të tretën, që shumëzon 5, integrali x dhe x-it është x në 4 për mbi 2, në kufit nga 0 në 2, plus 2, integrali i dhe x-it është integral tabeli është i barabart me x, në kufit nga 0 në 2, dhe minus 3, integrali x në 4 dhe x-it
është x në fushi të 3 për mbi 3 në kufit me 0 në 2. Pra rritet fushia me 1 dhe pjestohet po me atë fuqi. Baras 1 e 3-ta që shumë zonë 5 të 2-tat x në 4 në kufit nga 0 në 2 plus 2x në kufit nga 0 në 2 3 me 3 thjeshtohet, pra kemi minus x në fushit të 3 në kufit nga 0 në 2. Dhe kryejmë veprimet tani. Kjo do ishte e barabart me 1 e 3-ta. Tani njësojmë se cilin për integralet. Zëvëndësojmë kufirin e sipërm minus vlerën e këti funksioni në kufirin e poshtëm. Atër do kishim 5 të 2-tat që shumëzon. X në 4-or, pra do kishim 2 në 4-or. Minus 5 të 2-tat shumëzim 0 në 4-or. Plus 2 shumëzim 2, minus 2 shumëzim 0. Edhe këtu minus x në fushit të 3, pra 2 në fushit të 3, minus 0 në fushit të 3, minus me minus, do bëj plus 0 në fushit të 3. Baras me 1 të 3-ën, që shumëzon, atër këtu do kishim, 2 në 4-or është 4. 4 thjeshtohet me 2 dhe na mbetet një 2. 5 her 2 bëj 10. Pra në plafa këtu do kishim 10. Kjo do dilte 0. Plus 2 her 2 bëj 4. Minus 0. Minus 2 në fushit të 3 është 8. Baras me 1 të 3-ën, që shumëzon, 10 plus 4 bëj 7. 7, më falë, bëj 14. 14 minus 8 bëj 6. Atëherë 6 thjeshtohet me 3 dhe na del sipërfaqja së 2 e barabart me 2 njësi. Me qenë se sipërfaqja së 2 na doli 2 njësi 4-ore, ne thamë që sipërfaqja së e gjitha ishte shuma e së njëshit me së 2-shin. I mbledhim atëherë shuma, sipërfaqja do të jetë 1 e 3-ta plus 2, shkëkthejmë në mërues të përbashkët, 2 me mërues 3 shkruhet si 6 të 3-tat. Kështu që sipërfaqja së është 1 e 3-ta plus 6 të 3-tat që bëjnë 7 të 3-tat, njësi 4-ore.